Samiti Ukrainë, Europa Juglindore është zhvilluar sot në kryeqytet. Për herë të parë në Tiranë ka qenë dhe presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky. Janë shkruar disa marrëveshje, është mbajtur një konferencë për shtyp, një takim i përbashkët mes të dyve, por edhe liderët e Ballkanit Perëndimor, të cilët janë sot në kryeqytet për të vazhduar dhe nesër, pasi do të jetë një tjetër samit, këtë herë me fokus integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Për sa i përket fjalimeve, mesazheve që janë përcjellë sot, do të analizojmë në këtë moment me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Ledion Krisafi. Mirëseerdhe Ledion, faleminderit shumë që jeni aty në CNN për të bërë një lexim të samitit të ditës së sotme, por kryesisht në këtë bisedë ajo do të përqendrohet edhe tek lufta e cila tashmë ka hyrë në vitin e saj të tretë mes Rusisë dhe Ukrainës. Kujtojmë që në 24 shkurt u bën plot 2 vite që kur Rusia nisi agresionin e saj ndaj Ukrainës. Do ta komentojmë më pas me detaj se si po zhvillohet lufta, si është situata aktualisht, por fillimisht një mendim të parë, një lexim tëndin për sa i përket samitit të sotëm. Çfarë realisht prodhoi ai? A fitoi, a mori diçka Zelensky nga vendet e Ballkanit Perëndimor? Shko, samiti sotëm ishte më i rëndësishëm për Tiranë sa për Zelensky ose për Ukrainë. Për Tiranë sepse vendos në një si një lloj kryeqendre diplomatike të Ballkanit Perëndimor, në vazhdim të disa samiteve, takimeve, vizitës Blinken atje që është bërë pak në 2 vitet e fundit. Unë nuk mendoj që Zelensky kishte ardhur në Tiranë me idenë për të marrë ndonjë gjë pak nga Ballkani Perëndimor, sepse Ballkani Perëndimor në kuptimin asaj që ai duhet armatinave ka pak për të ofruar. I vetmi vend që mund të ofrojë Ukrainës është Serbia, që ka ofruar minimalisht të them, për shkak të qëndrimit të saj më shumë pro-rus sa pro Ukrainës. Gjëja më interesante e samitit është ajo që tha Zelensky që në takim me Ramën ishte diskutuar dhe prodhimi i përbashkët i armatimeve. Ka disa muaj që po diskutohen gjë të tillë, të paktën në sektorin saksisht shtator të tetor ditë kaluar që një general i lartë i NATO-s ka ardhur në Tiranë. Në atë kohë nuk ka qenë një vizitë dash mediatike, por një prej gjërave që ai ka kërkuar në takimin me ministrin e mbrojtjes shqiptar atë kohë ka qenë që rietëzimi i industrisë shqiptare të armatimeve. Ka qenë që industria do të prodhojnë armë posaçërisht për Ukrainën? Nuk është thjesht posaçërisht për Ukrainën, por është një, le të themi, një garë të gjithë Evropës për t'u armatosur. Pse? Sepse lufta në Ukrainë edhe në këto momente tregoi që Rusia mund prodhonte më shumë armatime sesa Perëndimi. Të paktën disa analiza të fundit që u kanë parë tregojnë që këto moment në Ukrainë raporti është 1:5 ose 1:7. Do thonë për një armatim që prodhon Perëndimi, Rusia prodhon 5 ose 7. Pra është një diferencë shumë e madhe. Kështu që Evropa dhe NATO po mundohet të riaktivizojë çdo lloj mundësi që të ketë domun për të prodhuar armatime. Një prej tyre është dhe ideja për të rietëzuar. Kjo nuk është vetëm në Shqipëri, është për gjithë Ballkanin. Është për gjithë rajonin, në thelësi, jo vetëm Ballkani, por për gjithë Evropën. Gjithë rajonin. Por ka një riaktivizim të kudo që është e mundur dhe Shqipëria ka sidomos pasënës komunizmit gjithë kjo industri u shkatrua. Po të shkojnë sot në Poliçan dhe në Gramsh, po një ka vetëm Gërmada, nuk ka asgjë tjetër. Por edhe aq më tepër që Shqipëria ka humbur si thuash në famë mënyrë dijenin ose njohurim për të prodhuar armatime të tjera. Që do duan fonde kapitale përpjekje kolosale për ta riaktivizuar këtë industri. Ideja është që Shqipëria ka përvojën si thuash në një prodhimi të stilit sovjetik, që është ai mbi gjithë që i duhet Ukrainës. Ukraina ka një ushtri dhe një stil të luftuar dhe armatime që stil sovjetik, le të themi stil rus në fundit. Por kjo është një sipërmarrje e konsiderueshme për Shqipërinë për ta nisur nga zero. Në rastin më të mirë të mundshëm do të duhen të paktën disa muaj, në rastet normale mund duheshin 2-3-4 vite për ta rjedhëzuar. Unë nuk mendoj që Ukraina ka 4 vite kohë për të pritur armët e prodhimit të Shqipërisë, por ky është, le të themi, është minimumi që mund të merrte diçka nga ky samit Zelensky. Përpara se të analizojmë dhe luftën që është fokusi i bisedës tonë, dua edhe një koment, një mendim për sa i përket asaj se çfarë kërkoi Aleksandar Vučić dhe në një farë mënyrë ja ka arritur, ka kërkuar të hiqen disa pika të rëndësishme nga deklarata e përbashkët dhe ato janë hequr. Dy ishin pika të rëndësishme para sanksionet kundër Rusisë dhe dyta përmendja e Kosovës si shtet. Kosova, edhe të hiqej etiketimi i Serbisë si një i Rusisë si një vend mali. Po, dhe kjo, po më shumë e kishim mbi Kosovën, shqetësimi kryesor dhe media serbe që pash para se ka falendëruar Ukrainën që nuk e ka njohur. Para se të vijë shqetësimi kryesor ishte Kosova, më tepër ishte që Kosova nuk duhet parisë sikur kishte marr pjesë si shtet në një samit të tillë. Vučić po të ndiqte me mikën e tij gjatë konferencës së Ramës me Zelensky, duket që ishte njeriu i nuk ishte në vendin e durrës në një farë mënyrë. Ishte njeriu që nuk ishte në një mendje me gjithë të tjerë, ndërkohë që po flitej për Rusinë si agresore, si një influenca keqe le të themi në Ballkanin Perëndimor etj. Vendi që ka nisur luftën, Vučić kishte një lloj mimike në kuptimin që azi për këtyre nuk ka mbush mendje. Por ama ja ka arritur. Por sigurisht sepse ky samit duhet kishte një deklaratë. Po. Ishte e pamundur të dilte një samit i pa
deklarat. Dhe ata që kanë bërë samitin, që fanë pala shqiptare dhe tjerë që kanë ndihmuar organizimet tyre, kanë thënë që e pristin. Sigurisht që Vučić do ndryhinte në këtë mënyrë, sepse ai nuk mund të firmoste deklaratën me Rusinë si agresore ose me sanksionet. Por si plotësohet, nëse mund të quajmë një dëshirë? Sepse nëse nuk plotësohet në këtë rast, do prishe gjithë deklarata e këtij samiti dhe ishte një samiti që nuk kishte asnjë rezultat në fundin e deklaratës. Duhet një samit të ketë deklaratë minimumi. Dhe unë kam shumë të pajtë. Serbia konsiderohet një vend i rëndësishëm? Serbia është një vend i rëndësishëm thjesht në Ballkanin Perëndimor, thashë që është i vetmi vend që mund ndihmojë Ukrainën ushtarakisht është Serbia në Ballkanin Perëndimor. Industria ushtarake që ka Serbia është më e madhe se gjithë të marrë bashkë. Që do të thotë që Vučić dhe Serbia ka një rëndësi dhe ka një potencial dhe një ndikim të rëndësishëm Ballkan. Absolutisht, Ballkani Perëndimor është një vend i rëndësishëm, qoftë pamje gjeografike që është mes Ballkanit, që fakti që është vendi më i madh, qoftë fakti që historia ka treguar që kur serbët janë pa kënaqur ka probleme në Ballkanin Perëndimor. Dakord, mirë, kjo sigurisht që do diskutohet, besoj qoftë deklarata e Zelenskit për bashkëprodhim armësh apo edhe kërkesat e Vučić janë çështje të cilat do të diskutohen edhe më tej gjatë ditës së sotme, por në vijim të shohim se çfarë do të prodhojë dhe samiti nesër. Atë Ledion, do doja që edhe përmes grafikave ne të kuptojmë se si është lufta sot. Çfarë ndodh në lindje të Evropës? Prej dy vitesh atje ka luftë. Ne vazhdimisht edhe përmes profesionit që kemi si gazetar ndjekim kryesisht me dyme të rëndësishme ndërkombëtare të cilat përcjellin luftën, luftimet, me mira viktima, por për ta kuptuar, çfarë është pushtuar, çfarë zotron sot Rusia në Ukrainë, çfarë është e lirë, le të themi, që vazhdon të jetë tokë, pavarësisht ajo është tokë e Ukrainës, por që të jetë e Ukrainasve, pra nuk ka depërtuar aty Rusia pushtuese. Kjo harta parë shumë interesante për kuptuar në shifra, le të themi, sa territor zotron Rusia në Ukrainë për momentin. Pra që se shkon që janë këte, kjo është zona e oblasti Hersoni, Zaporizhia, Donetsku, Luhansku dhe pak zona e Harkivit, e gjitha kjo përbën rreth 84.000 km2. Në që se shtojmë dhe Krimen që është marë në 2014, jemi të kreth 110-120.000 km2. Që në tërsi, le themi, sepse Ukraina që njohin ndërkombëtarisht të gjitha me gjithë Krimen, përbën rreth 1/5 e të gjithë Ukrainës. Për ta kuptuar në tëra më konkret, Bulgaria për shembull është 110.000 km2. Rusia në Ukrainë ka pushtuar një Bullgari. Okej. Okay. Do të thënë kuptimin le të themi trosh të fjalës. Ka pushtuar një Bullgari të tërë në gjithë të territor. Ka pasur të pushtuar një pjesë shumë të madhe, janë zonat këtu mbi Herson, gjithashtu zona me Zaporizhje, ka qenë pjesa rreth rrotu Kievit që është liruar më vonë, po ky është territori le të themi që në këtë moment që Rusia ka të pushtuar në Ukrainë, është 84.000 km2. Që do të thotë përqindje? Në përqindje nëse vendosim dhe Krimen, thashë që është pushtuar në 2014, është 20% e territorit të Ukrainës. 20% e territorit të Ukrainës tashmë le themi është në duart në pushtetin e Rusisë. E Rusisë, plus që është qoftë se shkon në pjesën e Bregdetit, 75.3 çareku i gjithë Bregdetit që ka Ukraina para fillimit të luftës është në zotërimin e Rusisë. Dhe kjo ka ndodhur përgjatë këtyre dy viteve. Po. Të kalojmë pak edhe te grafika tjetër e cila na shpjegon, jep ndoshta një tjetër pamet asaj se çfarë është pushtuar, atëre me gjurë të kuqe janë është kontrolli ushtarak i Rusisë, Krimea, Krinki, Robotin, Avdivka, që është ndër rajonet e fundit, në mos gaboj që është pushtuar, ka rënë në duart dhe Bakhmuti, në duart e Rusve. 20% që do të thotë, gjatë kësaj periude, këto janë rajonet e cilat janë pushtuar përveç Avdivkës, që në fillim apo ka ardhur gradualisht? Si ka pushtimi i këtyre zonave? Thënë 95% e gjithë sa i shifti ju këtu është pushtuar në 4-5 muajt e parë të luftës. Krimeja është pushtuar në, është aneksuar, le të themi, në 2014, pjesa tjetër ka pasur ndryshim fare të vogël dhe në një vit nga shkurti 2023 në shkurtin 2024-s, Rusia ka arritur të shtojë territorin vetëm me 1500 km2. Pra në një vit ka marrë vetëm 1500 km2, që është një shifër shumë e vogël për Ukrainën dhe duke kuptuar që Ukraina territorialisht është shtet gigant. Është dy herë sa Italia, për shembull, në terma në sipërfaqe flasim, është dy herë sa Italia. Tani
Çfarë po synon aktualisht për të pushtuar ose ku është vëmendja, ku është përqendruar ushtarakisht vëmendja e Rusisë? Vëmendja ku po depërton Rusia tani? Vëmendja kryesore është këtu në Avdiivka, sepse Avdiivka ka qenë fronti më i fortifikuar në botë në 10 vitet e fundit, sepse këtu është luftuar që në 2014-ën, që filloi lufta civile në Donbas dhe ukrainasët e fortifikuan se zonë që në 2014-ën. Dhe Avdiivka është zona më e fortifikuar që u ra para 2 javësh pak a shumë. Dhe ukrainasët rusët kanë arritur që pas Avdiivkës të marrin të paktën 7 fshatra në 3 ditë, gjë që nuk ndodhte që nga fillimi i luftës. Dhe kjo ka ndodhur sepse ukrainasët mendonin që Avdiivka ishte aq e fortifikuar sa nuk mund të binte. Dhe në momentin që Avdiivka ra, u gjetën pa përgatitur pjesa tjetër dhe nuk kanë arritur akoma të krijojnë vijën tjetër të mbrojtjes. Pa. Pra ka një lloj nxitimi, si thua, të ushtrisë ruse që nuk ndaloi në Avdiivka, por duke parë vështësinë e ushtrisë ukrainase, ka ecur përpara disa fshata që janë rreth Avdiivkës. Po luftohet gjithashtu këtu te kjo zona e Robotine. Këtu ka qenë qendra kryesore e kundërofensivës ukrainase gjatë verës së vitit kaluar. Ukrainasit arritën të merrnin të rimerrnin vetëm rreth 500 km katror territor, që ishte shumë pak, pavarësisht se supozohet që mund të kenë humbur rreth 25.000 ushtar në atë kundërofensiv, por në ditët e fundit dhe javët e fundit rusët kanë arritur të rimarrin thuajse të gjithë territorin që është humbur në kundërofensivën ukrainase në dhe pikërisht në mos gaboj, do të referuar gjithmonë edhe shpjegimeve që bëjnë, pikërisht këtë zonë këtu është një zonë e limituar nën kontrollin e Rusisë. Pjesa aty, pjesa këtu që është lumi, është lumi Dnipro. Rusia kishte kaluar edhe në lumin Dnipro, por u tërhoq në zonën e Hersonit sepse lumi, si thua, të kalosh lumin në luftë është gjë më e vështirë që një ushtrim mund të bëjë. Pra nëse ka një kufi natyror, le të themi Ukraina, është pikërisht lumi Dnipro që kalon këtu dhe përfundon në pjesën lindore, përfundon këtu. Pra në pjesën që është Herson dhe Zaporizhzhia, që është lumi, Rusia do ta ketë shumë të vështirë të kaloj lumin me përjashtim të rastit që ushtria ukrainase gjendet në situatë katastrofale, le të them. Vetëm dhe për transparencë të shikuesit që na ndjekin, përsa i përket kësaj harte, kjo është nga BBC dhe le të themi i përket datës 20 shkurt të këtij viti që gati 2 vjet nga nisja e luftës. Tani për të kuptuar diçka, Ledion, cili është synimi ose si po zhvillohet kjo luftë? Pra Rusia synon të deportojë, pra le të themi edhe në zona të tjera, të pushtojë rajonet të tjera ukrainase? Qëllimi ka qenë të paktën është e vështirë më thek tek pjesa e lumit. Pjesa e lumit është e vështirë. Tek zonat e tjera? Ka një gjë shumë interesante sepse kur filloi lufta, rusët ju shmangën kësaj zonës si është këtu. Dhe ju shmangën qëllimisht, sepse ata dinin që aty ishte zona më e fortifikuar në botë. Po luftohet metër për metër, sepse shumë është fortifikuar. Dhe munduan të kalonin nga jugu, këtej dhe nga veriu për ta mbyllur në këtë mënyrë, për ta anashkaluar. Por është një plan që dështoi nga dy anë. Kalon pak edhe te grafika tjetër, ju lutem, sepse kam në detaj. Kjo është në mos gaboj kush kontrollon pjesën, po. Kjo është Robotina që është luftuar gjatë kundërofensivës dhe që po lufton në këtë moment nga ushtria ruse. Dhe duke qenë se plani i parë do thuash për ta anashkaluar zonën e fortifikuar dështoi nga Rusia, ju detyruar që pjesë fortifikuar të futen drejt për drejt. Dhe prandaj po luftohet kaq shumë, kaq ashpër, me kaq shumë viktima nga dy anë, sepse është praktikisht tash zona më fortifikuar në botë. Çdo ushtri, edhe më e mira që mund të shkonte aty në ato zona Avdiivka, Bakhmuti e të tjera, do kishte shumë të vështirë një lloj siç e kanë të vështirë rusët në këto. Edhe te grafika tjetër mos gaboj është më në detaj, atëre kjo është Ukraina. Po këtu është zona Bakhmutit, kjo është Avdiivka që është marrë para pak kohësh, tani gjithë kjo pjesa e Luganskut që ka ngelur këtu oblasti, ka ngelur shumë pak. Gjitha kjo pjesa tjetër është zonë që quhet oblasti i Donjeckut. Vetëm rreth 60% të oblastit të Donjeckut ka marrë në kontroll Rusia dhe qëllimi i tyre është që zonën që kanë aneksuar, që është gjithë kjo pjesa e Donjeckut, duke përfshirë zonat e tjera, ta rimarrin edhe në kontroll territorial. Pra të paktën zonat që janë aneksuar nga Rusia. Por kur filloi lufta, përshtypja ime është që rusët nuk futën luftë për të pushtuar. Rusët do futën luftë për Majdan për të detyruar qeverinë ukrainase të arrinte një marrëveshje, ndoshta një autonomi për Donbasin, të kishin një qeveri pro-ruse të tjerë. Dhe që pranua dhe që më pas ajo plan dështoi, sepse rezistenca ukrainase është shumë e madhe dhe këtë moment detyrohen të pushtojnë. Çfarë taktike ka ndjekur se folëm deri tani për Rusinë atë se çfarë ka arritur Rusia deri më tani në Ukrainë? Çfarë taktike luftarake ka ndjekur Ukraina dhe përsa i përket kundërofensivës së saj? Çfarë strategjie? Kundërofensiva ishte një dështim, le të themi, dështim goxha i madh që shpanuar tashmë edhe nga vetë ukrainasët. Pse ngeci, pse frenuan? Para sepse nëse thua për 7 muaj ose 8 muaj që do bëj një kundërofensivë, sigurisht kushtari ka 8 muaj kohë të
të përgatitet dhe që gjithë logjika ushtarake tregon se kundër ofensiva do bëj pikërisht në jug. Do nuk mund bëj këtu në lindje për shkak të fortifikimeve shumë të mëdha, që do bëj në rrug, në jug. Dhe rusët ishin përgatitur në mënyrë të jashtëzakonshme. Pra ishte një lloj fortifikimi që ata kishin bërë pjesë jugore që ishte thuajse e pathyeshme. Do në Ukrainë se vetëm në një sektor fare të vogël arritën tek vija e parë mbrojtëse. Pra as vijën e parë mbrojtëse nuk e arritën dot. Thjesht kaluan ngecën në paravia, si thua, në këtë rast. Dhe problemi tyre i madhe ishte që nuk kishin mbrojtje aerore. Është e ato F-16 të famshme që diskutohen sot, sepse mbrojtja forca aerore e Ukrainës e ka ngelur shumë pak. Pra gjithë qielli i shumicës së Ukrainës, dhe themi, sidomos i zonës në cilë luftohet, është në kontrollin e ushtrisë ruse, forcës aerore ruse. Dhe në momentin kur Ukrainasit nuk kishin mbrojtje aerore, do që ata ishin një shënjes të shumë e letë për dronët, për avionët luftarak rusë, dhe kjo ishte një problem shumë i madh i tyre. Po kam përshtypjen që edhe nëse do të kishin mbrojtjen ajrore në atë rast, fortifikimet ruse në jug ishin kaq të forta, sa ishte thuajse pa mundur të qajshin. Dhe pas 4 muajsh luftimesh, thash ata arritën vetëm në një vend, arritën tek vija e parë mbrojtëse. Pra në 4 muaj ishin tek paravia, ata ngecën në fushat e minuar që kishin përgatitur rusët. Nësa zonat e tjera lindore që ka Ukraina, këto janë fortifikuar që në 2014. Pra këto janë qytetet cilat çdo shtëpi është fortifikuar, dhe aty luftohet çdo metër, çdo shtëpi. Prandaj është kaq e vështirë dhe kaq e ashpër lufta në këto zona. Tani në këtë moment Ukraina në gjithë sektorin, në gjithë frontin e luftës, rreth 1200 kilometra, është vazhdimisht në mbrojtje. Thënë ne ka humbur iniciativën. Iniciativa është në dorët e rusëve. Nuk ka sulm, është pothuajse në mbrojtje. Është kudo mbrojtje. Dhe rusët kanë bërë diçka që kanë aktivizuar thuajse të gjithë frontin. Që do të thotë se një ushtri si Ukrainasi duhet të mbroj çdo metër në 1200 kilometra, gjë që është një sipërmarrje gjigande në këtë rast. Kjo sepse e ka të dobët, le të themi, sulmin ajror, mund të lidhet me këtë? Jo vetëm kaq që ka lidhje me problemet njerëzore, ideja që numri ushtarëve Ukrainës është ka pasur humbje të mëdha, ka bërë rreth 12 mobilizime, pra nuk e ka potencialin si thuash për të kontrolluar ose për të sulmuar në gjithë sektorin. Nuk e ka armatimet e duhura për të sulmuar, sikush pjesa që nuk ka dhe mbrojtjen aerore, se të duhet të sulmosh edhe nga erri, plus që rusët kanë bërë një lloj riorganizimi të ushtrisë në kohët e fundit. Dhe janë hedhur një mini ofensiv në këtë rast. Dhe qëllimi i tyre është, prandaj kanë thuash se kanë aktivizuar gjithë frontin. Nuk luftohet një lloj në gjithë frontin, por aktivizohet gjithë frontin për të rrëqë vëmendjen. Ndërkohë që luftohet vetëm në atë zonë në cilën është qëllimi në këtë rast. Dhe qëllimi në këtë momente është pikërisht Avdiivka. Sepse fronti këtu 10 vjeçar ka rënë dhe ata mendojnë që mund të ecin përpara drejt qyteteve të tjera. Është Kievi një synim, Ledion? Nuk mendoj që Kievi mund të jetë më synim. E para sepse Putin para 3 javës për herë të parë pranoi që Rusia në Ukrainë ka 600.000 ushtarë. Para luftës kishte 950.000 ushtar aktiv gjithë ushtarë. Sot ka rreth 1.2 milion, që do të thotë rreth 55% e gjithë ushtrisë ruse është në këtë zonë që shohim ne këtu duke luftuar. Kjo që nuk është kaq e lehtë të organizosh një ushtri tjetër me 5000 veta të shkojë të marrë Kievin. Rusët kanë kohë që kanë ndryshuar taktikë dhe është një shprehje që është bërë famshme në qarqet e tyre, thonë që Kievi nuk do pushtohet, Kievi do dorëzohet. Sepse qëllimi është që ushtria ukrainase duhet të sfilitet në këtë zonë deri në atë moment ku do të jetë detyruar të dorëzohet. Pra nuk është më qëllim për të bërë ofensiva të mëdha territoriale, sepse kjo janë të kushtueshme, janë të vështira, por qëllimi është për ta sfilitur, për ta lodhur, për ta munduar ushtrinë ukrainase derisa të mundohet. Zonat ku janë kryer masakrat më të mëdha, kujtojmë këtu, okay, do ta diskutojmë pak më vonë. Këtë megjithatë le të qëndroj në Wall. Flasim këtu për largimet që janë bërë gjatë këtyre ditëve, le të themi që janë larguar ukrainasit nga vendet tek vendet fqinje. Zonat ku janë kryer masakrat më të mëdha kujtojmë këtu Buçën. Ka qenë rreth rrotull Kievit. Ka qenë zona rreth rrotull Kievit. Ajo është zona ku ka numri më të lartë të viktimave? Zona më e lartë viktima sigurisht është pjesa lindore, pa diskutim. Sepse ka një gjë që gjë interesante në luftën në Ukrainë është viktimat njerëzore, sigurisht civile, rast janë të ulta në krahasim me intensitetin e luftës. Si bazita shifrave, në Ukrainë kanë humbur jetën rreth 13.000 dhe 15.000 civil. Dhe kjo ka ndodhur, thëmë, për një luftë të këti niveli, është një shifrë e ullët. Pavarësisht se çdo humbje njerëzore është rëndësishme sigurisht, por për një luftë kaq të madhe, që është lufta më e madhe në Europë që nga lufta e dytë botërore, numri i civilëve është i ulët. Dhe kjo ka ndodhur sepse pavarësisht se kanë pasur një shkatrim shumë të madh të qyteteve në pjesën lindore, por Rusia nuk ka bombarduar, le të themi,
masivisht qytetet më dha, për shumë Kievin, Lvivin, Hersonin, Odesën, është munduar të godasi objektiva ushtarak. Nëse do kishte pasur një bombardim masiv le temë të Kievit, sot do flisim për 2 milion viktima civile. Por kjo që nuk ka ndodhur, dhe nuk ka ndodhur qëllimisht, sepse qëllimi kur kanë hyrë në luftë rusët, ka qenë me idenë për të patur një qeveri dhe një popull dashamirës ndaj rusëve, le të themi pro-rusë, dhe nuk mund të jenë pro-rusë që fëse shkon bombardon Kievin masivisht. Por zonët që janë kryer masakër në kuptimin e mirëfillit fjalës, kanë qenë zonë rrethorë të Kievit dhe kanë ndodhur në fillim të luftës. Në fillim të luftës. Në muajt e parë të luftës, dhe një prej arsyeve që paktën që janë dhënë, është një lloj hakmarrje për faktin që nuk u mor dot Kievi dhe u shfrytë, le të themi, hakmarrja në këtë rast tek civilët. Kaq lehtësisht deportuan ushtarët në Kiev? Në afërsi të Kievit. Në afërsi të Kievit. Kilometri më i afër që kanë janë afruar Kievit kanë qenë 30 kilometra. Më afër se kaq nuk janë afruar, sepse në momentin e parë të le të themi të luftës, edhe në pjesa jugore është ecur më shumë, po edhe në pjesa e Kievit që shkon nga Bielorusia, po edhe nga pjesa e Rusisë, është afruar deri le të themi 30 kilometra afër Kievit. Edhe diçka, dua të ndalemi tek një pjesë tjetër e rëndësishme, Ledion, për sa i përket ndihmës ushtarake që po i bëhet, që i jepet prej gati 2 vitesh Ukrainës. Është konstante, le të themi, kjo ndihmë apo ka një lodhje nga ana e Europës dhe çfarë ndodh me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ka dy gjëra të ndryshme, nga nuk sa ka lodhje, në Shtetet e Bashkuara nuk është dhënë ajo që duhej për momentin për problemet e tyre të brendshme. Po, midis republikanëve, demokratëve, që duhet ta lidhin me Izraelin etj, po nuk është 60 miliardë, në mos gaboj. Nuk është se nuk kanë interes, kanë interes për ato. Për sa i përket Europës, ndërsa Europa ka kuptuar një gjë që prandaj është kjo gardë drejt rialmatimit, që nuk mund të prodhoj dot kaq shumë për të përballuar këtë lloj lufte në nivel kaq të lartë. Pra ishte një lloj kampanje alarmi edhe për vetë Evropën. Në momentin që dhe pjesa e Evropës do përballej me një luftë të tillë, do mundoj do i duhej të provodhonte kaq shumë. Dhe një prej arsyeve që kanë dhënë një pjesë e madhe e krerëve europian është që ato stokun që kemi mund ta duhet në rastin e një lufte më të madhe se kaq. Por Evropa është përkushtuar sigurisht për të vazhduar për të dhënë armatime. Supozohet që së shpejti është ka një unitet apo ka shtetet të cilat shtetet që japin më shumë ndryshe nga shtetet që janë të rëndësishme në dhënien e armatimeve, që Britania, Franca, Italia, Gjermania e tjerë ka unitet. Hungaria e tjerë mund të kenë një ato probleme tyre të pasueshme, por nuk është Hungaria kryesorja në dhënien e armatimeve për Ukrainën. Dhe janë dhënë armatime me qëllimin e parë për të mbrojtur Ukraina, të mbroj veten, dhe dyta të ketë mundësinë të çlirojë vetëm zonat që janë pushtuar. Sot flitet shumë për raketat me rreza të gjatë. Dhe po ta shikoni edhe në hartat e tjera, gjerësia e vijës së frontit është 300 kilometra. Gjë që sot Ukraina e ka raketat për 300 kilometra. Ka raketa britanike që quhet Storm Shadow, që janë rreth 300 kilometra. Janë raketat që kanë bërë probleme më të mëdha për rusët në detin e zgjidhjes në Krime. Nëse jepen raketa që janë tek 500 ose 700 kilometra, do të thotë që Ukraina do ketë mundësinë të godasë brenda Rusisë. Dhe frika e Evropës është që në momentin që Ukraina fillon godet masivisht brenda Rusisë, reagimi nga Rusia do të jetë prapë masiv. Dhe kjo do të përshkallëzojë luftën në një nivel që ndoshta mund të jetë pa përballueshëm në të ardhmen. Ndërkaq le të kuptojmë pak edhe grafikën që po shohim në këto momente në ekran. Këto janë të dhënat nga Kombet e Bashkuara, të cilës sipas së cilëve gati 31.4 milion ukrainës gjatë këtyre 2 viteve të fundit kanë lëvizur, janë shpërngulur nga vendi tyre, sikurse shohim një pjesë e konsiderueshme në Moldavi, në Rumani, në Hungari, në Slovaki, në Poloni dhe në Bielorusi. Një numër sigurisht jo kaq i madh, mi konsiderueshëm janë edhe në Shqipëri apo dhe në vende të tjera të cilat ndoshta nuk përmenden në këtë hartë. Dhe diçka e fundit, Ledion, ndoshta për ta përfunduar. A ka një zgjidhje? A mund të flasim për paqe në këtë luftë në një të ardhme të afërt? Nuk ka zgjidhje në të ardhme të afërt, sepse e para rusët mendojnë që luftën mund të fitojnë. Sot janë më të bindur se sa 6 muaj më parë që mund të fitonin në luftën. Ukrainasit kanë vështësitë e tyre, por ata nuk do të, le të themi, nuk do të bien asnjëherë dakord që për hir të paqes të japin Krimen dhe gjithë zonat që ka pushtuar Rusia. Por rusët mendojnë që në Ukrainë nuk janë thjesht duke mundur Ukrainës, janë duke mundur NATO, janë duke mundur Perëndimin, pra është një luftë shumë e madhe sa kaq. Dhe mendojnë se janë të gatshëm ta zgjasin këtë luftë edhe me vite, dhe ky qëllimi në fund të fundit i Putinit dhe Rusisë është të shkatërrojë, le të themi, gjithë konceptin e Ukrainës. E kuptoj. Ukrainës si shtet, Ukrainës si shoqëri, Ukrainës si koncept identitar, le të themi të ne nuk e dim askush nuk e di se si do të vijë lufta, megjithatë parashikohet që të zgjas. Shumë varet se sa do të jetë në gjendje të mbijetojë ushtria Ukrainës. Në rast të tilla gjendet në vështirësi shumë të mëdha kohët e fundit,
vështësi njerëzore, thash vështësi armatimesh etj. Dhe kjo është pyetja më e madhe nëse ushtria e Ukrainës. Do të thotë për Europën nëse Ukraina humbet këtë luftë dhe fiton Rusia. Pasojat janë thjesht pa parashikueshme në rast të tillë. Fitoria e Rusisë do të ishte një goditje shumë e madhe për le të themi mbi gjitha imazhin e Evropës, mbi imazhin e NATO-s si ka investuar kaq shumë dhe Ukraina do mund të mundet. Ajo që tha Macron di ose pardije nuk është e rastësishme. Është një gjë që jam i sigurt për disa muaj do fillojmë ta dëgjojmë edhe më shumë, sepse po do kishte pasojë edhe më katastrofike atëherë. Sepse ata e din shumë mirë që Ukraina gjendet në vështirësi shumë të madhe. Rus. Gjendet në vështirësi shumë të madhe dhe Evropa nuk mund të lejojë Ukrainën të mundet në këtë luftë. Do të thotë në një moment caktuar në një mënyrë ose në një tjetër, vendet evropiane do të detyrohen të futen në Ukrainë. Atëherë mund të themi që do aktivizohen armët bërthamore nga ana e Rusisë nëse ndodhi diçka tjetër. Nuk ka rrezik për armët bërthamore, madje un kam përshtymin që Rusia e mirëpret futjen e NATO-s le të themi në Ukrainë, pse sepse thashë 60% gati e ushtrisë ukraine, ushtrisë ruse është në Ukrainë dhe sot Rusia nuk e ka kapacitetin të luftojë me NATO në gjithë Evropën. Por ama e ka kapacitetin të luftojë me NATO brenda në Ukrainë. Dhe kjo në rastin më të keq të mundshëm është skenari më i keq i mundshëm, por skenari i mundshëm. Dhe do mirëprisni si thuash nëse do luftonin NATO në Ukrainë, sepse është e kufizuar dhe mund ta përballojnë më mirë. Po janë është një thënie ajo Macroni thashë në muaj në vijim do fillojmë të dëgjojmë më shumë sepse ukrainësit gjenden në vështirësi shumë të mëdha. Mund të bëhet realitet atë. Është skenari më i keq, por skenari i mundshëm. Ledion Krisavit, falenderoj shumë, esper që i marrë dhënë e vendrokomtari, ishte me mua në studio dhe në përmjet grafikave, arritëm të kuptoj më mirë se si po zhvillohet lufta prej dy vitesh mes Rusis dhe Ukrajinës, gjitha dinamikat e saj, situatën, pushtimin, Ukrajina si të cilët janë larguar për gjatë dy viteve.